Një orator I zjart me një audiencë prej miliona njerëzish, një konservator I frymzuar nga ish presidenti Ronald Reagan. I dashur dhe I uryer njëkohësisht, Limbaugh ishte novatori që I dha tonin medias politike në zhvillim në vitet 80. Kishim tre agjenci lajmesh që pak a shumë mbulonin lajmin në të njëjtën mënyrë me një anim të lehtë nga e majta dhe kur Rush doli në skenë, ishte me ide të reja dhe njerëzit u dyndën pas tij. Ne nuk e shohim amerikanin e thjesht, personin që e bën këtë vend të funksionojë, nuk e shohim atë me përbuzje. Rritja e popularitetit të tij pasoi një ndryshim në ligjin e komunikimit, pasi transmetuesit nuk ishin më të detyruar të paraqisnin pikpamje të kundërta për çështje të debatueshme me rëndësi publike, duke I dhënë atij një platformë të madhe, thot një analist, bashkautori një studimi mbi mediat konservatore. Which was to be humorous in a mocking fashion. Stili I tij ishte humoristik me nota tallse për të krijuar një lloj zemrimi përmes normave morale tek dëgjuesit e tij që ishin dëgjues të angazhuar. Ky stil provoi të ishte më efektiv se sa ai rivalve liberal shumica e të cilëve nuk po ndiqeshin më në radio, ndërsa liberalët si komediani Jon Stewart filluan të dominonin në televizion. Por të djathët po krijonin një avantazh në radio me bisedat të zgjeruara politike nga Limbaugh dhe ata që kopjonin stilin e tij. Limbaugh ishte një mbështetës I flakt I Donald Trumpit dhe një analiste thotë se të dy kishin shumë gjëra të përbashkëta. Të dy përdorën retorikën përqarse, të dy kishin dhe kjo është thelbësore, një aftësi për të përdorur në mënyrë efektive median. Ata e kuptuan fuqinë e medias. They understood media. Limbaugh ishte një platformë me ndikim në emisionin e tij 3 orë në radio para daljes së televizionit konservator Fox News dhe mbeti një forcë fuqishme në politikën konservatore. If you want to persuade someone, nëse do të bindesh dikë dhe ke komunikim të zgjeruar dhe të qëndrueshëm me të, gjatë këtij procesi patjetër pranon argumentin tënd dhe pikat e referencës. Pra ai arriti një aftësi që asnjë udhëheqës politik nuk e kishte para tij, duke pasur fuqinë e Twitterit. Rush Limbaugh është parar si Donald Trumpit. Limbaugh njoftoi vitin e kaluar se kishte kancer në mushkëri në një fazë të zhvilluar dhe zoti Trump I akordoi atij medaljen presidenciale të lirisë. Sot ka shumë zëra partiak në media dhe në internet, por askush aq dominant sa Limbaugh, I cili kishte 15 milion dëgjues deri në fund të karrierës së tij.